Disa shpërtime misterioze në rajonin separatist të Moldavisë Transnistri kanë rritur frikën se konflikti në Ukrainë mund të përhapet përtej kufive të saj. Për më tepër zyrtarët rusë kanë thënë hapur se kontrolli mbi jugun e Ukrainës do t'i siguronte Moskës qasje në Transnistri. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Në vazhdën e luftës në Ukrainë, shqetësim paraqet fqinji i saj, Moldavia. Ky vend i vogël në Evropën lindore me një popullsi prej 2.6 milion banorësh, po vuan tashmë pasojat e luftës me më shumë se 400.000 refugjat në tokën e tij. Por qeveria në kryeqytetin Kishinev është shqetësuar se konflikti mund të arrijë në kufijtë e saj. Dhe në qendër të këtyre shqetësimeve është rajoni separatist prorus i Transnistrisë. E o situație complexă și tensionată. Noi suntem vigilenți, vom lua toate măsurile necesare pentru prevenirea unor escaladări, pentru întărirea securității statului și protejarea cetățenilor noștri. Presidentja Moldave Maja Sandu i ka bërë këto komente pasi generali rus Rustam Minekajev ka thënë se forcat ruse synojnë të marrin kontrollin e plotë të pjesës jugore të Ukrainës, gjë që do t'i siguronte pastaj Moskës lidhje direkte me Transnistrin. Pas këtij paralajmërimi, Transnistrin e ka ngoditur një seri sulmesh me granata, përfshirë një në Ministrinë e Sigurimit të Shtetit në qytetin Tiraspol. Viktima nuk ka pasur, ndërsa Rusia dhe Ukraina kanë fajsuar njëra tjetrën për sulmet. Transnistria është problematike tash mbi 30 vjet, kur Moldavia ka shpallur pavarësinë nga Bashkimi Sovjetik më 1991, Transnistria ka shpallur pavarësinë e saj një anshëm me mbështetjen e Rusisë. Lufta që ka nisur pastaj midis qeverisë moldave dhe separatistëve prorus ka përfunduar me armpushim midis Moldavisë dhe Rusisë në vitin 1992. Çështja megjithatë nuk është zgjidhur. Moldavia vazhdon ta konsiderojë Transnistrin si territor të vetin, ndërsa Transnistria dëshiron të njihet si shtet. Atë nuk e njeh asnjë shtet antar i Kombeve të Bashkuara. Njerëzit që jetojnë atje janë kryesisht rusisht folës, ndërsa qeveria drejtohet nga separatistët prorus. Transnistria nuk ka kufi me Rusin, por Rusia ka atje rreth 1.500 trupa që i quan paqëruajtës. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se përmes tyre Rusia do që ta destabilizojë Moldavinë. Що стосується тих чи інших російських військ, які постійно присутні на території тимчасово окупованої частини Молдови, а саме на Придністров'ї, багато років, ми знаємо, що вони в постійній готовності чекають того чи іншого наказу. Zëvendës ministri i jashtëm rus Andrej Rudenko ka thënë se Rusia dëshiron të shmangë skenarin në të cilin Transnistria do të tërhiqej në luftë, por njohësit e këtij rajoni thonë se gjasat që kjo të ndodh janë të dukshme, edhe pse jo në një të ardhme të shpejt për shkak të humbjeve të ushtrisë ruse në Ukrainë. Stefan Wolf, profesori i sigurisë ndërkombëtare në Universitetin Birmingham të Britanisë Madhe, flet për ekspozen. I think at the moment it's very hard to see how Russia actually would have the military capabilities to establish a land corridor all the way to Moldova and Transnistria. Not only are they kind of stuck in Donbass and are not making the kind of progress that they probably imagined to make, but also we need to bear in mind that Russian naval capabilities in the Black Sea are also quite decimated right now. And I think in order to make it feasible to establish this land corridor and get all the way to Moldova and Transnistria, they would need significant naval capabilities, including amphibious landing capabilities that I think at the moment they don't really have in place. Now, having said that, that doesn't mean that Russia won't use whatever assets it already has in Transnistria to further destabilize the situation. Rusia ka pranuar se ka pësuar humbje në Ukrainë, por nuk ka dhënë shifrat e sakta. Sipas autoriteteve ukrainase, Rusia ka humbur mbi 20.000 ushtar
në pak më shumë se 2 muaj luftë, por kjo shifër nuk është verifikuar në mënyrë të pavarur. Rusia po ashtu nuk ka arritur të marrë kontrollin e Kievit dhe as të rrëzojë qeverinë atje. Ofensivën tani e ka përqendruar në juglindje të Ukrainës. Filip Remler, ish udhëheqësi i misionit në Moldavi të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, thot për ekspozen se kërcënimi aktual ndaj Moldavis nuk është i lartë, por nëse Rusia ka sukses në juglindje të Ukrainës, oreksi i saj mund të rritet. I believe there are certain forces that are trying to drag Transnistria into the war against Ukraine, into Russia's war against Ukraine. As we know from what General Minakayev said, the Russians do view Transnistria as a potential asset in the current conflict. Në skenarin ku lufta në Ukrainë do t'i kalonte kufijt dhe do të dilte në Moldavi, cili do t'ishte kapaciteti i këtij vendi ushtarakisht neutral për të mbrojtur? Përgjigjet profesori i sigurisë ndërkombëtare Stefan Wolf. I think Moldova is extremely vulnerable in the sense that it has nowhere near the military capabilities that Ukraine has. It has a much smaller armed force, if you can even call it that. I mean, figures that I have seen sort of talk around maybe 3,000 troops, clearly not all of which are in any state of combat readiness. But short of that, I think Moldova is very difficult to defend once the Russians actually get there. So once they have a stable land corridor to Moldova, I think then it would be really difficult to sort of preserve Moldovan sovereignty and territorial integrity. E gjendur midis Rumanisë dhe Ukrainës, Moldavia është një nga vendet më të varfra në Evropë. Ajo ka pranuar mbi 437.000 refugjat ukrainas që kur Rusia ka nisur pushtimin e fqinjet të saj më 24 shkurt. Moldavia nuk është as antare e NATO-s, as e Bashkimit Evropian. Presidentja Moldavisë, Maja Sandu, është fuqishëm pro-BE-s dhe e mbështet Kievin në luftën kundër pushtimit rus. Por paraardhësi i saj, Igor Dodon, i cili ka ende shumë mbështetës, ka qenë pro-rus. Profesori Wolf thot se komuniteti ndërkombëtar ka mënyra indirekte për ta mbrojtur Moldavinë. Well, I think the main strategy needs to be to defeat Russia in Ukraine. So I think in that sense, I would say really the West needs to redouble its efforts to give Ukraine whatever it needs in terms of military support. The Russian war-fighting capabilities are reduced to such a level that whatever additional military support is being given to Ukraine really manages to hold off and then gradually, I would hope, push back Russia within Ukraine so that we do not have a scenario where Russia actually reaches the borders of Moldova. Por Thomas Graham, ekspert për Rusinë në Këshillin për Marrëdhënie me Jashtë, nuk është i bindur kështu. Duke folur për ekspozen, ai thotë se sa më keq që gjërat të bëhen për Rusinë, aq më shumë do të rritet rreziku për përhapjen e konfliktit. This is going to continue for some months. We need to be prepared for a longer conflict. We need to recognize that as the conflict goes on, the risk of escalation grows. This conflict has been confined to Ukraine at this point, but there's no guarantee that that's the way it's going to be 6 months or a year from now. So that is something that I think Western leaders have to think about and have to prepare for. Sekretarja e jashtme britanike Liz Truss, vendi i së cilës është një nga furnizuesit më të mëdhenj të Ukrainës me armë, ka thënë se perëndimi duhet të dërgojë armë edhe në vendet e tjera që kërcënohen nga Rusia dhe ka përmendur në mënyrë specifike Moldavinë. This is a time for courage, not for caution. And we must ensure that alongside Ukraine, the Western Balkans and countries like Moldova and Georgia have the resilience and the capabilities to maintain their sovereignty and freedom. Presidenti i Këshillit të BE-s, Charles Michel, ka thënë gjatë një vizite në Kishinev më 4 maj se Bashkimi Evropian
është duke konsideruar mbështetje shtesë ushtarake për Moldavin, ashtu si edhe mbështetje logjistike dhe mbrojtje kundër sulmeve kibernetike. Nëse Rusia kalon kufijtë e Ukrainës, parashikimi se ku do të ndalet është i vështirë. Pushtimi që ka nisur ajo më 24 shkurt ka lëkundur rendin e pas luftës së ftohtë dhe ka dëshmuar qartë se presidenti rus Vladimir Putin i sheh kufijtë e Evropës si një mundësi për t'i rivizatuar, qoftë edhe me forcë. Perëndimi refuzon ndërhyrjen direkte midis Rusisë dhe Ukrainës, duke thënë se nga një veprim i tillë rrezikon të shpërthejë lufta e tretë botërore. Shikues të nderuar, me kaq që mbyllim këtë edicion të ekspozes, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju ftoj të vazhdoni të na përcjellni në webfaqen tonë europaelir.org, si dhe në llogaritë Radio Son në Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takomi të premten e ardhshme, mirëmbëjtje.